Oficeri i policisë së shtetit Sajmir Hoda, i cili humbi jetën në krye të detyrës të martën e 28 shtatorit, u shpall dëshmoria dheut. Homazhet në nder të oficerit u mbajtën për 3 orë në Pallatin e Kongreseve. Familjarët të afërm koleg, si dhe figurat më të larta të shtetit e politikës, i bën nderimet e fundit. Presidenti i Republikës Ilir Meta, ndërsa i akordoi pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës, u shpreh se ky është një moment reflektimi për një luftë frontale kundër krimit të organizuar. Është një moment i dhimbshëm që t'japim sot lëmtumirën e fundit një oficeri hero të policisë së shtetit, të cili u shërbeu me besnikëri, duke sakrifikuar edhe jetën e tij trimërisht. Sigurisht që është e moment reflektimi për një luftë frontale kundër krimit organizuar. Edhe kryeministri Edi Rama mori pjesë në homazhet në nder të nën komisarit. Rama ndërsa shprehu ngushëllimet për familjen dhe kolegët, e cilësoi këtë moment të rënd për shoqërinë dhe shtetin. Padyshim që është një çast i rënd për të gjitha forcat tona të policisë së shtetit, patjetër edhe për shoqërinë dhe për shtetin, por mbi të gjitha për familjen. Dhe u shprehur ngushëllimet vllazërore familjes, kolegëve që e kanë njohur nga afër këtë dëshmorë të ri të Andheut, po dhe të gjithë punojësit policisë. Lideri opozitës Lulzim Basha deklaroi se policët janë të braktisur, ndaj duhet një qeveri në krah të atyre dhe kundër krimit. Jam këtu për t'i dhënë lamtumirën e fundit nën komisar Sajmir Hoxhës. Sot nuk është dita për të ngritur gishtin e përgjegjësisë. Hapi i parë do të jetë një shtet dhe një qeveri në krah të vëllezërve dhe motrave në uniformë Sajmir Hoxhës, në krah të policisë, në krah të ligjit dhe kundër krimit. Pas homazheve, oficeri i policisë Sajmir Hoxha u përcoll për në banesën e fundit në varrezat e dëshmorëve.